Shërbimet e sigurisë britanike ishin në gatishmëri të lartë të shtunën nga frika se ushtria e diversantëve të Putinit mund të hynte në Mbretërinë e Bashkuar për të sulmuar objektivët kryesor, shkruajnë mediat britanike. Oficerët e lartë në M15, Agjencia e Brendshme e Kundër Zbulimit dhe Sigurisë në Mbretërinë e Bashkuar, thuhet se kanë paralajmëruar sekretarin e Brendshme Priti Patel dhe ekipin e saj për kërcënimin e nivelit të lartë nga Rusia. Kryeministri Boris Johnson dhe shefi i shtabit Steve Barclay gjithashtu mendohet se u është thënë për kërcënimin e rritjen ndaj sigurisë së Mbretërisë Bashkuar që mund të rrjedhë nga shërbimi inteligjencës ruse FSB. Frika tani thuhet se ka detyruar degën speciale të agjencisë që të rrisë monitorimin e të gjithë udhëtarëve në Britani, tha mburimet për Sunday Express. Gazeta thot se planet e reja nga Kremlini janë një hakmarrje për mbështetjen e pamshirshme të Britanisë për Ukrainën pas pushtimit rusisë. Kërcënimet ndaj Britanisë së Madhe mund variojnë nga sulmet e mohueshme në infrastrukturën jetike deri te operacionet që synojnë të poshtërojnë qeverinë britanike. Operativët e Kremlinit dyshohet se janë ngarkuar gjithashtu të zvogëlojnë mbështetjen publike për përpjekjet heroike të qeverisë së Mbretërisë Bashkuar që po ndihmojnë Ukrainën të luftojë kasapët e Putinit, duke adresuar shqetësimet për atë që do të vijë një burim sigurie, i tha Sunday Express se Rusia tani mund të depërtojë në Mbretërinë e Bashkuar dhe të nisë sulmet. Ata than, ekziston një shqetësim serioz se oficerët ose agentët e lidhur me shërbimet e sigurisë së Rusisë mund të përpiqen të hyjnë në Mbretërinë e Bashkuar dhe të synojnë vendodhje strategjike. Ne jemi të vetëdijshëm për aftësitë e tyre dhe kemi parë se si Putini po i përdor këtë agjenci në Europën Lindore. Ed Johnson, kreu inteligjencës globale në grupin e rrezikut strategjik CB Line, i tha gazetës se sabotatorët e shohin Britaninë si një objektiv numër 1 dhe do të synojnë të mbjellin kaos, panik ose mosbesim në qeveri. Ai pretendoi se kjo mund varjojë nga heqja e një nën stacioni dhe përforcimi i efektit nëpërmjet një sulmi kibernetik deri te sjellja e monedhës së fortë në Britani për të financuar organizatat separatiste. Deputetët, agentët dhe zyrtarët mund të jenë gjithashtu objektiva për financim, ndërsa operativët rus mund të ngarkohen edhe me publikimin e dokumenteve të turpshme. Ai tha se shërbimi rus i inteligjencës FSB tani ka shumë për të provuar, pasi siguroi inteligjencë të dobët para pushtimit që çoi në llogaritjen e gabuar katastrofike të rezistencës ukrainase nga Rusia. Pretendimet pasojnë një fushatë të re masive dezinformuese të nisur nga Rusia, e cila kërcënon të destabilizojë më tej Britaninë. Sekretarja e jashtme Liz Truss së bashku me faqet e internetit britanike të lajmeve ishin gjithashtu në shënjestër. Në vitin 2018, spionët rusë arritën të futeshin fshehur urazi në Britani dhe të nisnin sulmin në Salisbury. Qëllimi i tyre ishte të vrisnin Sergei Skripal dhe vajzën e tij Julia me agjent nervor Novichok, të cilin ata e spërkatën në dorezën e derës së shtëpisë së tij në Salisbury. Denis Sergeev, 47 vjeç, u akuzua për tentativë vrasje pasi u konfirmua se ai u takua me Anatoli Chepiga dhe Aleksandr Mishkin në Londër përpara sulmit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lindë si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.